Zotë Brisha, kush është kali juaj i fundit i betejës? Çfarë do bëni? Urdo? Kali juaj i fundit i betejës? Fitoria opozitës. Fitoria opozitës. Kjo është. Mendoni që do mund t'ja arrini kësaj? Absolutisht. Edhe në këto kushte ku jeni, në këtë proces që ka nisur. Bile këto kushte vetëm sa ndihmojnë. Po pse e bën ai? Çka? A e kupton frikën e tij? Mendoni se do t'ju pengojnë zoti Berisha? Ai pengon, ai kujton të pengoj mua të shkoj tek qytetarët. Po s'ka se din që ai me këtë krijon një motivim të përgjithshëm terrorizues për veten e tij. Ai ka frikë nga lvizja ime. E kupton ti apo jo? Pa asnjë motiv se ti ke lexuar atë. S'ka asnjë motiv. Ka frikë nga lëvizja juaj, po nëse ju arrestojnë zoti Berisha, ju pengojnë të lëvizni. Kurdo? Nëse ju arrestojnë. Po s'ka ansi ajo. Ajo atëherë ndodhet lëvizja merr zhvillim më të madh. Nuk ka ansi ajo. Kush do ta bëj lëvizjen për ju? Po kjo është ideal, lëvizja ideale është. Ideale sa arrestojnë kur? Kur? Jo, atë nuk ka. Pasis. Ok, qëndroni vendimit tuaj për radikalizim të qëndrimit opozitës për protesta? Jo, betej pa kthim. I qëndroj 100%. Po? Bile. Asi, kjo që po ndodh, kjo është pjesë e betej son pa kthim. Nuk ka beteja pa kthim, kjo është qëndrimi ynë. Keni një datë për protestën e parë? Jo, jo, nuk kemi, nuk gutëm, e kemi në parlament njërë betej. Kemi shpat parlamentin si shesh beteje. E më shpat, da. Pastaj, sheshe dhe rrugë të Shqipërisë. Ok, zoti Berisha, unë ju falenderoj për këtë intervistë, gjithsesi kjo duket që është një çështje që sa po ka nisur. Një çështje? Që sa po ka nisur. Po, një çështje do triumfoj. Ju mendoni jeni shpresim plot që do triumfoj. Pa diskutim. Pavarësisht se spakun thoni e kontrollon e dira. Pa diskutim, totalisht, unë s'tem, po e kontrollon, lezo, falë, që ajo është e thashtë Dacibao, Thetrufea, me gjatë në botë. Zoti Berisha, ju uroj suksese në këtë betej tuaj të radhës apo të fundit. Shumë faleminderit. Nuk e dim. Kënaqësi. Faleminderit. Mirë, pra.